Djali i Tom Doshit nget të njëjtën makinë si të Cristiano Ronaldos. Fenomeni fëmijëve të pasur të Instagramit tashmë nuk është vetëm një trend i huaj, por ndodh edhe në Shqipëri. Fëmijë baballarësh të pasur që reklamojnë jetën e tyre luksoze në llogaritë e Instagramit. Nuk mund të mos ta tërheqin vëmendjen dhe djemtë e deputetit Tom Doshit, të cilët bëjnë një jetë prallore. James dhe Marcos quhen të rinjt, të cilët pasionin pas makinave të shtrenjta e tregojnë në çdo postim në Instagram. Së fundi Marcos ka publikuar në Instagram makinën të tipit Mercedes G-Class 63. Të njëjtën makinë e pam vetëm para disa ditësh të qarkullonte në rrjet pasi Georgina ja dhuroi Cristiano Ronaldos për ditëlindje. Kjo makinë ka shumën e 114.000 pound dhe duket se Tom Doshit nuk kursehet as pak kur vjen puna për djemt.